Përshëndetje të gjithëve. Sot protokolluam kërkesën zyrtare të Partisë Demokratike dhe të Grupit Parlamentar të Partisë Demokratike me antarët e përcaktuar për katës, sa i përket komisionit hetimor të Kuvendit mbi çështjen Beccheti. Opinioni publik është i mirë njohur me çështjen Beccheti dhe dëmin që i ka shkaktuar vendimet e gjykatave ndërkombëtare të arbitrazhit prej mbi 120 milion euro që shqiptarët dhe Shqipëria duhet t'i paguaj një kompanie private. Komisioni ka në fokus kontrolin e ligjshmërisë së veprimeve dhe mosveprimeve të funksionarëve publik dhe institucioneve shtetërore sa i përket këtij dëmi. Mendoni në këtë gjendje që është Shqipëria sot, që duhet përsëri të paguajë një borx tjetër prej 120 milion eurosh, për çfarë? Për një sag që nisi që në 2015-ën si një sag hakmarrje politike. Nisi në 2015-ën ndaj një media që bënte opozit ndaj kryeministrit Rama. Nisi sepse ishte ndër të paktat media që bënte opozit ndaj korrupsionit dhe nëse kujtoheni ju, ishte ndër të paktat media që në atë rast edhe publikoi dasmën luksoze të Veliajt. Këto janë vetëm disa ilustrime për të kujtuar sagën prej 2015-ës dhe deri sot se si nisi kjo çështje krejtësisht për politikë dhe hakmarrje politike dhe sot rezulton në tre dëme të mëdha të demokracisë dhe të ekonomisë. Dëmi i prishjes së një investimi të huaj, dëmi i shkatrimit fjalës lirë dhe mediave opozitare dhe dëmi ekonomik shumë i madh, që është dëmi mbi 120 milion euro që shqiptarët tani me pasurinë e tyre jashtë vendit apo brenda janë të detyruar ta paguajnë këtë. Padyshim që të gjitha veprimet dhe mosveprimet që kanë çuar në këtë fitim të çështjes nga ana e kompanisë private përfshin brenda pikërisht atë që është shkelja e pavarësisë së drejtësisë, shkelja e disa momentume që ky komision hetimor duhet të nxjerrë. Nëse e kujtoheni ju, vlen ta kujtojmë sërish, kryeministri Rama edhe në kohën kur çështja ishte gjatë gjykimit, nuk bënte gjë tjetër përveç se bërtiste publikisht dhe mendoni me staturën e një kryeministri, ndërsa çështja po gjykohej në sistemin e drejtësisë. Duke influencuar politikisht mbi këtë, dhe duke influencuar mbi atë drejtësinë që gjykojmë sot, që duhet të jetë drejtësia e re që po ndërtohet dhe që duhet ja pa anshmëri. Pikërisht për t'i dhënë sistemit drejtësisë atë që është shansi për të riparuar dëmet që janë 120 milion dhe për të mbyllur një sag tjetër që është dikush shkel, korrupton dhe bën presion dhe shqiptarët paguajnë, pikrisht se duhet mbyllur kjo, ky komision hetimor, ne si grup parlamentar dhe antarë të këtij komisioni, duam që të shtrojmë sa më tepër qartësi mbi ata që janë shkaktarët dhe që dëmin në fund duke u drejtuar drejtësisë me këto fakte që ky komision duhet të nxjerr, duhet më në fund mos ta paguajnë shqiptarët që nuk kanë asnjë faj, por ata që e nisën me konsciencë dhe me vedije, por dhe me paftësi këtë çështje që i shkon sot shqiptarëve 120 milion euro dëm. Ju falenderoj të gjithë. Ne duam kur do të dorëzohet padia për zonjën Kokalari. Kjo është një çështje tjetër, sot jemi këtu për këtë. Besoj që mund të pyesni zyrën juridike në Partinë Demokratike. Faleminderit.